Militantët e shtetit islamik kanë publikuar një video ku duket se tregojnë ekzekutimin me plumba dhe prerje koket 30 kryshterëve etiopianë në Libi. Edhe pse nuk është konfirmuar zyrtarisht vërtetësia e pamjeve, masakra duket e ngjashme me ato të kryera nga militantët e grupimit terrorist që kanë shpallur krimin e Kalifatit Islamik në Irak dhe Siri. Përveç një videoklipi të montuar me profesionalizëm, etiopianët janë të ndarë në dy grupe me nga 15 persona. Pjestarve të grupit në një nga plajët dhe veriut të Libisu pritet koka, kurse pjestarve të grupit jetër shilohen pas shpinët të gjunjëzuar. Duke përfituar nga kaosi që ka përfshirë Libin muajt e fundit, ISIS ka ngritur në vend një prej degëve më të forta të saj. Në shkurt të 2015-21 të krishterë egjiptianë u ekzekutuan me prerje koke, duke sjellë dhe reagimin e presidentit egjiptian Abdel Fattah al-Sisi që urdhëroi bombardimin e pozicioneve të militantëve islamik në vendin fqinj.